24 orë ish dukur gjendet trupi pa jetë i vllajt të moderatorës së njohur shqiptare. 36 vjeçari identifikuar si Baton Berisha, vllai i moderatorës së njohur në Kosovë, Venera Berisha Morina është gjetur i vdekur në Pej. 24 orë pasi u deklaruar ish dukur nga familja e tij. Mediat e Kosovës shkruajnë se Iriu ishte larguar nga banesa e tij një ditë më parë dhe shoqja është shqetësuar nga mungesa e kontaktit me të, ka bërë një denoncim në polici. Kërkimet bën që në mesditë Berisha të gjendej pa shenja jetë në fshatin Sferk të Pejës. Sot rreth orës 13, policia është njoftuar përmes telefonit nga familjarët se personi i cili dje ishte raportuar i zhdukur është gjetur në fshatin Sferk të Pejës. Në vendin e ngjarjes kanë dalë të gjitha njësit kompetente dhe mjeku e ka konstatuar vdekjen e viktimës. Me urdhër të prokurorit të shtetit, trupi viktimës është dërguar në IML për obduksion, ka thënë zëdhënësi policisë në rajonin e Pejës Fadil Gashi. Pritet që mjekësia ligjore t'i jap fjalën e fundit për shkaqet e vdekjes së Berishës. Mediat lokale shkruajnë se Berisha rrjedh nga një familje e njohur, shumë e arsimuar dhe urt nga Peja. Babai dhe nëna e të ndjerit kanë shërbyer për dekada në arsim dhe vetë 36 vjeçari nuk ka patur precedent penal.